Përshëndetje të dashur miq të kanalit tim Rrëfime Jete, ja ku po ritakohemi me letrën e radhës. Fillimisht një herë dua t'ju falenderoj të gjithëve që ndani rrëfimet e juaja në kanalin tim. Faleminderit për besimin dhe faleminderit për këto emocione që na përçoni, sepse sinqerisht të ndash një letër, të shkruash një histori nuk është as pak e lehtë. Letrën që do ta ndaj tani bëhet fjalë për vëllau me vëllain. Dy vëllezër kanë patur një marrëdhënie jashtëzakonisht të lumtur, por marrëdhënia e tyre është shkatruar që në momentin kur nuset kanë hyrë në mesin e tyre. I dashur vëlla, nuk e di nëse do ta lexosh ndonjëherë këtë letër, por sonte, pas shumë netësh pa gjumë, vendosa që ta shkruaj. Kam vite që mbaj brenda zemrës fjalë që nuk i kam thënë kurrë në të vërtetë. Kam vite që kaloj pranë kujtimeve tona dhe më duket sikur po ecë mbi copa xhami. Njerëzit thonë se koha shëron gjithçka. Por për mua koha vetëm më ka shtuar mallin e madh që unë kam për ty. Më kujtohet kur ishim fëmijë. Nuk kishim shumë gjëra, por kishim njëri tjetrin. Luanim në obor derisa të erësohej. Kur më rëzonin fëmijët e lagjes, ti ishe i pari që mua më dilje në krah. Kur kishe bukë, ma ndaje bukën për gjysëm. Kur qaja edhe unë bashkarisht me ty. Njerëzit na quanin dy gishtat e një dore. Kush do ta kishte menduar se një ditë do të bëheshim që të dy të huaj. Vëlla, më dhëm ta pranoj. Por ne nuk u ndam për para. Nuk u ndam për prona. Nuk u ndam për ndonjë armik. U ndam sepse lejuam fjalët e të tjerëve të hynin në mesin tonë. Në fillim ishin vetëm keqkuptime të vogla. Një fjalë e thënë gabim, një mendim i keq, një debat që mund të ishte sqaruar me një kafe edhe me 5 minuta bisedë. Por ato u ritën. Gratë tona filluan t'i shihnin gabimet tek njëra tjetra, filluan ankesat, krahasimet, inatet e vogla dhe ne në vend që të qëndronim si vëllezër, u bëm ushtar të konflikteve që nuk na përkisnin ne. Më kujtohet dita kur ngritëm zërin ndaj njëri tjetrit. Ishte hera e parë që e pash zemërimin tim në sytë e tu. Dhe ishte hera e parë që ndjeva se po humbisja dikë që e kisha më shumë se sa një vëlla. Që nga ajo ditë vitet kaluan ditëlindje, kaluan bajrame, kaluan festa familjare, kaluan gëzime dhe morte. Por mes nesh mbeti heshtja. Një heshtje që peshon më shumë se malli. Shpesh shoh fëmijët tanë, ata po riten pa e njohur dashurinë që kishim dikur ne. Po riten duke parë dy vëllezër që kalojnë pranë njëri tjetrit edhe nuk flasin. Edhe kjo gjë mua ma thyen zemrën, sepse nuk ishte kjo trashëgimia që donim t'u linim fëmijëve tanë. Babai ynë na mësoi që të qëndronim bashk. Nëna jon lutej që të mos ndaheshim kurrë, po sikur të na shohin sot, çfarë do të mendonin në të vërtetë? Ndoshta do të qanin, ndoshta do të pyesnin pse dy djemtë e tyre nuk gjejnë forcën të përqafohen,
Vëlla, nuk po shkruaj këtë letër për të gjetur fajtorin asnjë mënyrë. Ndoshta kam gabuar dhe unë, ndoshta kam thënë fjalë që nuk duhej thënë, ndoshta kam dëgjuar më shumë të tjerët se sa zemrën time. Për këtë vllau im i dashur unë të kërkoj falje, sepse krenaria ime më ka kushtuar shumë e më shtrenjtë. Më ka kushtuar vëllan tim. Ka net kur hap albumet e vjetra, shoh fotografitë tona, shoh dy djemë të ri që qeshin pa e ditur se jeta do t'i vendoste përballë sprovave kaq të mëdha. Dhe pyes veten, a ja vleti? A ja vleti e gjithë kjo heshtje? A ja vleti i gjithë ky inat? A ja vleti të humnim kaq shumë vite për këtë gjën? Përgjigjja ime është jo. Asnjë gjë në këtë botë nuk vlen më shumë se një vëllam. Sepse kur njerëzit largohen, kur vitet kalojnë, kur flokët zbardhen, mbetet vetëm gjaku, mbetet familja, mbetet ai që ka ndarë të njëjtën sofër, të njëjtën dhomë dhe të njëjtat ëndra me ty. Nuk e di çfarë mendon për mua sot, nuk e di nëse ma ke falur, nuk e di nëse më kujton ndonjëherë, por unë të kujtoj çdo ditë vëllam. Kur kaloj pranë vendit ku luanim, kur dëgjoj këngët që dëgjonim dikur, kur shoh fëmijët e mi dhe imagjinoj si do t'ishte sikur të rinim të gjithë bashkarisht. Malli nuk më pyet për krenari vëlla, ai të djeg ngadalë. Dhe mua më ka djegur për vite të tëra. Prandaj po ta shkruaj këtë letër jo si një njeri që ka fituar, po si një vëlla që ndjet i humbur pa vëllan e tij. Nëse një ditë vendos të më telefonosh, unë do të përgjigjem. Nëse një ditë roket në derën time, unë do të ta hap. Nëse një ditë dëshiron të ulemi e të flasim, do të pres me zemër të hapur, sepse kam kuptuar se jeta është shumë e shkurtër. Një ditë do të vi momenti kur do t'jetë vonë, dhe nuk dua që atë ditë të pendohemi për fjalët që nuk i tham kur. Nuk dua të qëndroj para varit tënd duke qarë për pajtimin që nuk ndodhi. Nuk dua që fëmijët tanë të trashëgojnë armiqësinë tonë. Dua të trashëgojnë dashurinë tonë. Dua të dinë se pavarësisht gjithçkaje, dy vëllezër gjetën forcën ta falin njëri tjetrin. Në fund të kësaj letre kam vetëm një lutje. Mos e lër inatin të fitoj, mos e lër heshtjen të na varos të gjallë. Mos i lër vitet të ikin pa u parë në sy, sepse unë ende të quaj vëlla dhe do të quaj gjithmonë kështu. Me mall, me lot në sy dhe me shpresën se një ditë do të përqafohemi sërish me shumë dashuri vëllau yt.